Kreu i SPAK Altin Dumani është thirrur ditën e sotme në Komision e Ligjeve, ku është përgjigjur për disa pyetje të deputetëve. Dumani u pyet nëse është dekonspiruar operacioni i SPAK, ku u prem 50 urdhër arreste. Ai tha se në ndjenjen e tij mega operacioni nuk është dekonspiruar. Në shumë nga hetimet tona janë evidentuar lidhje të krimit të organizuar me funksionar të korruptuar të policisë së shtetit. Fenomeni korrupsioni në radhët agjensive ligjzbatuese është problematik për funksionimin e shtetit ligjor, pasi jo vetëm rrezikon funksionimin e tyre, por pengon dhe hetimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit të zyrtarëve të lartë. Në raportin e vitit, un kam patur në konsiderat, në atë deklarim timin para Këshillit lartë të prokurorisë, rezultatet e hetimeve të kryer nga prokuroria e posaçme nga viti 2020 deri në vitin 2023, lidhur me subjekte punonjës të policisë të shtetit të proceduar penalisht. Dhe më rezulton nga viti 2020 deri në vitin në fund të vitit 2023 janë proceduar penalisht rreth 70 punonjës policie nga prokuroria e posaçme. Dumani më tej theksoi se banka dyshohet se janë të përfshira në skemën e pastrimit të parave përmes bashkëpunimeve të bizneseve me mafian ndërkombëtare. Pastrimi i parave të krimit të organizuar, investimet në prona të luajshme dhe të paluajshme mbeten mënyra kryesore për pastrimin e parave në Shqipëri, veçanërisht në apartamente, ndërtesa dhe njësi shërbimin e Tiranë dhe zona turistike si Vlora, Durrësi dhe Lezhë. Gjithashtu, një numër i konsiderueshëm parash dyshohet se depozitohen në llogari bankare në emra shoqërisë tregtare ose të afërm të dyshuarve. Një nga skemat komplekse të pastrimit të parave në Shqipëri përfshin përdorimin e bankave dhe bizneseve shqiptare si ndërmjetës për organizatat kriminale ndërkombëtare si mafia italiane. Një 24 vjeçar në shtetin e Durrësit u paraqit në provën e dieshme në spital për të marrë ndihmën mjekësore pasi ishte qelluar në këmbë. Rrethanat ishin ende të paqarta, por policia ka zbardhur ngjarjen dhe ka shpallur në kërkim djalin e Cezarit të tij. Sipas informacioneve blu, 24 vjeçari Eduard Buceza është qelluar 3 herë me armë zjarri nga kushëria e tij pasi një shërit të çastit. Shërit agravoi për faktin se Eduard Buceza kalonte në banesën pranë kushërit me shpejtësi, duke bërë që situata të agravonte deri në hapin e zjarrit. Gjëra kanë ndodhur në shtëpinë e 24 vjeçarit në Shëndlash. Policia ka shpallur në kërkim 3 vjeçarin, Ilir Buceza, kushëriri 24 vjeçarit. Gentian Peshku, administrator dhe brigadier i minierës në thekën të Marteneshit, ku humbi jetën 29 vjeçari, Armond Peshku, dhe u plagos 40 vjeçari, Hajdar Bala është arrestuar ditën e sotme, në të vëmëson se administratori dhe viktima janë kushërin. Nga hetimet rezultoi se për shkak të shkeljes së rregullave të mbrojtjes në punë, brenda në galeri është shembur një masiv gurësh, i cili ka zënë poshtë 29 vjeçarin dhe 40 vjeçarin. Ky fundit vijon të jetë në kujdesin e mjekëve. Materialet procedurale i kaluan prokurisë pranë gjykatës së shkallës së parë, të jurisdiksionit të përgjithshëm Dibër, për veprimet të mëtejshme, për veprën penale, shkelje rregullave të mbrojtjes në punë, subjekti minerar, Ylberi SHPK, në të cilën ka ndodhur aksidenti, është në pronësi të Ylber Dodës. Partia Demokratike ka depozituar në gjykatën kushtetuese argumentet që mbështesin padinë mbi ligjin e taksimit të profesioneve të lira. Deputeta demokrate Jurida Tabaku ka theksuar se ky regjim tatimor po sjell pasoja të rënda mbi biznese, duke i detyruar të mbyllen apo transferohen, dhe nga ana tjetër ka prodhuar rritje të ndjeshme të shërbimeve për qytetarët. Tabaku ka komentuar dhe deklaratën e FMN-s, e cila ka mbrojtur këtë taksim, duke theksuar se Fondi Monetar Ndërkombëtar i referohet përjashtimeve të shumta tatimore që zbatohen aktualisht para disa pative depozituar në gjykatën kushtetuese mbi regjimin e ri tatimor për profesionistët e lirë. Ky institucion ka vendosur të zhvilloj seancën e parë më datën 18 qershor. Kryeministri Edi Rama dhe sekretari i jashtëm i Britanisë së Madhe David Cameron pas takimit kokë me kokë kanë mbajtur një konferencë për shtyp. Kreu i qeverisë shqiptare tha se në këtë takim u diskutuar për thellimin e marrëdhënieve dypalëshe. Nga ana tjetër kemi folur padyshim edhe për projektin apo programin e përbashkët të luftës kundër trafikut të palishëm të qenieve njerëzore dhe patjetër që jemi shumë të kënaqur me rezultatet e arritura, por operacioni ynë i përbashkët do të vazhdojë dhe gatishmëria në dekurajimin e flukseve të këtij trafiku do të jetë maksimale edhe në vazhdim. Nga ana tjetër, sekretari i jashtëm britanik Cameron u shpreh se sot emigracioni përbën problemin në të gjithë Europën, por rritja ekonomike e Shqipërisë do të bëjë që të rinj të punojnë në vendin e tyre.
Sigurisht për migracionin. Ka qenë një partneritet vërtet i mrekullueshëm, shumë pozitiv, shumë i arritur dhe shpresoj që do të jetë shembull edhe për të tjerët, sepse në të gjithë Evropën problemi i migracionit të parregullt është një problem pra me cilin hasen të gjithë, siç u kam thënë edhe ministrave të tjerë të jashtëm, është një problem me cilin duhet të përballohen, ta përballoni ju, përndryshe në rastin e Shqipërisë dhe të Mbretërisë së Bashkuar ju keni treguar që jeni novator, jeni krijues dhe që e hyni për këtyre dhe punoni për këto partneritete kaq të forta dhe në sajt të kësaj pune arrini rezultate të shkëlqyera. Ekonomia juaj është rritur, sektori i turizmit do të jetë shumë i suksesshëm edhe gjatë viteve në vijim dhe do të ketë shumë mundësi që njerëzit të qëndrojnë në Shqipëri duke ndërtuar më tej ekonominë e vendit dhe duke përmirësuar atë dhe ne për këtë do të keni ndihmën tonë. Gjithashtu, Cameron dëgjeroi se Shqipëria do të çojë përpara reformat, ndërsa shprehu gatishmërinë se Mbretëria e Bashkuar do të ndihmojë të jap kontribut në sistemin gjyqësor. Pra, një partneritet gjithashtu edhe sa i përket luftës kundër krimit të organizuar dhe krimit të rënd dhe me kënaqësi ne ndihmojmë pra edhe modernizimin e gjyqësorit tuaj, ndërkohë që ju vazhdoni reformat tuaj. Deputeti i opozitës Ervin Salijani nuk është paraqitur as në seancën e ditës së sotme në gjykatën e apelit për procesin që humbi ndaj tij për dosjen Babale. Trupi gjykues ka lexuar kërkesën e bërë nga Salijani për shtyrje të gjyqit, ndërsa argumenton se ndodhet në Indonezi me një aktivitet, madje ka paraqitur dhe biletën e fluturimit. Në këto kushte seanca është shtyrë për datën 12 qershor në orën 10:30. Në apel Salijani kundërshtor dënimin me një vit burg dhënë nga gjykata e Tiranës dhjetor të vitit 2019, pasi u shpall fajtor për akuzën e kallëzimit të rrem. Donse u dënua me burg, ai nuk shkoi në qeli, pasi u dhe gjykata pa mas sigurie. Vendimi i shkallës së parë për 100 orë pune në interes të publikut është ankimuar dhe nga i bashkëpranduri. Në këtë çështje gazetari Edmir Uldashi